Mirë, goni, mirë, po, pra të porosin time që ke bërë, se këte kuptova për të kolazhin e këndë. Pra të porosin time, ma, që të thash, pra të beqarin që do të njihje me një vajzë tjetër, po... A, që të në tonë do të njihje të shdo jave, kam reguar, dhe të mabit, e kam bërë, kamar, po, kam thënë, kam reguar një taki me misin, me misin. Me misin, që gjeni këtu? Po, i thash ati, mos i thash, jam hidraulik, o idiot, do t'i thash, jam inxinjer ujrash, rite, bërë, ozime personalitet. Në momentin që ajo do vetë të blej bukë, ti tak dili për para. Pse e ke zënë këshu me këto bukën, ti saja që t'blej femra bukë, duhet t'i dali mashtu dhe për para. Po, këshu ka qënë, në kohën time, këshu ka qënë, kur vend të vajza për bukë, i vini ma në bara pane, se i vetë më motiv dilë të vajza nga shpia ishte do shkon të i për bukë. Mos i kohë sot që... Shkojnë edhe për bukë, sot. Jo, shkojnë edhe për bukë, bravo, Ami. Shumë bukër, e kam reguar. E kam reguar shumë, ja. Bashkë me publiku, në them që ta ndjekim të takim special. Një dialog shumë interesant. Atër, Misi dhe Beqari! Si jeni mire? Kam takim, sot. Në fakt e di që ndodhin brëm, vajta një papë, se unë vete zakonisht për fund javë. U ullë aty ke banaku, kur vjenë direkt njëra mullet muke ka në karika afer me e. E shofje këshu? Kur më thotë, do pishë e gjitha, ta paguj unë. Jo me motë të thashun, që do pishë ti se e paguj unë. Edhe fillun në pinim, i gotun, dy e jo. Pasaj, ja futa unë një, ajo, tre. Në katë në gjezit, më tha, sa më kej, në qetsuar sot, sa, për. Kisha shumë nevoj të flisja me dika. Edhe, po shvizoj rasin, thashun, po mirë, kur do takoj me prap, thashun. Ma e për lajnë, thashun, se do ta shkuraj nume në tim, thashun, dhe më merë nese. E mora sot, e lën fare, thashun. Po pse thash, më pëqeve, pasaj unë jo, thjesa për të qartësuar atë mua betin që la mbrëm, thash. Unë jam e martume, tha. Si më e martume, ti zë më të gjë, se mos më pyte ti, tha. Po nuk më seti mu, në kis met. Kur maj me në gjëon, tha. Pas ka qenë, në ta fare, thash, se kur dolim, ja futi portës me koka, jo. Edhe këshu, dollëm, mi pëm, nuk mi aftoj kjo, pëm thot, njo, je që je tha, a ma fut i kartë telefoni tha. Thash me vete, moj budalache, dhe me të qajamun, 10.000 lek për ty kotë, ha? Edhe ja mbylla telefonin, në fakt, ma mbylla e jo. Po sot, ka nën në takim, ma ka rëglu goni, është misë. Më sa të kapë, kur qëkoj ke buka. E ndoqa i shparë, po ajo u futë ke farmacia, se kapë e dotë. Syri ke buka. Edhe goni, më duke se më kam me të futme. Po, ku hanë miset buke? Ato, hanë në i karotë. Në i kokër mollë, sa salatra. Me gjitha ato vdezim për të hangë, po gjoja për të lutë. Uuu, po vjenë. Uuu, që ka veshë si lakurish nate. Peti një cunë që t'kalon të këtu që më kërkon të mua. Jo, unë po presë një misë. Ua, po unë jam misi. Ti e misi? Unë jam Dimitri. Ua, sa të rëndafil i bukur. Jo, është karafil. Karafil. Po më prisje mua këtu, a? Po,
Në fakt, ku do shkosh të shoqëroj unë? Ua, po unë do iki në për bibliotekë, ora. Mos, nuk do ikish blesh bukë? Ua, që do të këma? Se ma, fuqi bukë e ti ma? Qërë mu apeti po bënë, maj? Ua, më thuaj një herë qëfar pune bënë ti? Unë nuk punoj një herë, unë punoj për ditë. Jam inxinjer ujrash. Ua, që më tina e qujti 23 orë në ditë neve, ma? Pse më i ku? Ku qetra jam unë? Po unë e si e lujnë, unë e shblokoj, e filetojnë, me filetojnë, me këtu. Dhe me thënë ti e këshu, je guzhinjer. Edhe mua më pëlqenë shumë filetoja e pulës, po ty. Unë vdesë për pizza. Me fare këtë quni. Ha, mërqun, mërqun. Mërqun, më të mëzoj? Ma. Se jam burë dhe kam karakter të fort, bile. Po qaj ke këshu ti, qaj ke këshu? Që kontrakti që, ma, që kontrakti që, që lirohu këshu, që emocionohu, ha? Më zdo të thua, shkontraktohu? Po jo, mërë, jo, shkontraktohu është kur prish kontrata punër, orash. Pse ti ke prishur shumë kontrata? E, po ne miset këtë punë bëjmë, prishim kontrata, kështu. E, po sa e ke rogën ti? Ua, gjithë shqiptarët pysim për rogën. Nuk të regojt roga më, është e kreator. Jo, po të thash sa për kështu që mua betë edhe në qofë se në pëlqenë, në dhe mund të qëndrojmë që djetën bashkë. Mund të qëndrojmë që djetën bashkë. Qëfar thua, ma? Unë janë vajzë romantike. Edhe unë nuk mund të qëndroj letë. Po dhe unë jam romantik, romantik. A do të fustu një poezi? Që do të pëlqej se zbën? Falim derit shumë, po për mua kanë shkruar gjitha to poetërër, biznesmenërër, e u... E po, si mua nuk të shkruar njeri. Po të dëgjosh ti historinë time edhe mund të një qash këtu. Ua! Ka buda lapse, mo qajnë miset, miset vetëm nuk qajnë, se ju prishet fityra, rudhosen. O, pa, robon, miset vetëm një qeshin. E! Qeshin miset, edhe paguen miset. Po dhe më falësh ma tani, se unë dojtë të largohem, se jam këshu vajzë për shtëpirë. Jo, të të lutem, se unë duat të marë. Që të marë është ma? Të martohem me ty. Ua, jo më jo. Se mami mua më ka thënë që unë do bëj karjerë, orora. Dhe mami është beqare? Ua! Kujta shanë mami në ti, ma, qa është mami im? Ua, ky! Po pëse talë, bërëzirë jote amunë? Ua! Se mami jote amunë, ma, mami jote amunë. Kësa nga mami ti, apo të qëlloj mu këtu? Ua! Ua! Ky që nga pudala fare! Na më dhe këtë të rëndafirin e shpifu që më dhe unë do bëj karjeru, lora mo, jam misë unë, jam misë keti, me ty unë, bala fare. Mada ka, në ka karafirin dorë. Ma ka fajnë goni më duket mua. Po, po këmë qëllojnë mua gjithë ku, kujtojnë se ka mu fajnë. Në kam fajnë unë më dha, ha, ja që smesën me të...